Shiko, ajo fëmi i vogël është, ta shimon 2 vjetë e gjysë në dorë, Astritja ka di që ka milin një vajzë, i kemi të regu goja areshtë, raportet e mjeku që ja kemi qumë burë, nuk ja kanë dhonë, se kur kemi bisedu me Astritin me telefon, kemi bisedu shumë, shpesh ka thirë prej atjejtë, nuk ka ditë me mi thonë për masa që i ka pa në raport, po s'ka të regu që si ja kanë dhonë raportin, a vizitën e fundit që e bënë në burg, unë e mora raportin dorë, thash du me adhonë se është e drejt e këtina me ditë se si pishvillohet një fëmi që e ka grujave të mbarë. Nuk ja kanë dhonë në datë, se disa i polici që e murve që jala i Fargardioni, jala monës nuk jala thaleqë tu, edhe me të keshë këtu i përtiti, e me njerë kuptova që nuk ja je pa të raport. Po e ka ditë edhe për emnin, e ka ditë edhe vetë i kanë vendosë me shoqën, gjitha këtu, e vajza tash ditëve të fundit e kemi pak ma agresive, po mundohet me neve me mendodha, ajo mërzinë e dhimbjen, e di që se ka babën, shkon e viziton të vorezët, e di që ja ka aty babën, po nuk mund me kuptu halo se shë ka ndodhë. Mirë, po këto ditë është i për cilë lojmët, është ma agresive se çdo herë tjetër.